Tirana, gjithmonë e më shumë, ka marrë pamjen e një metropoli perëndimor. Godina luksi, trafik i rënduar, zhurmë dhe grupe emigrantësh që ende në rrugëve. Pas gjallërisë së kafeneve e fasadave vezulluese, në Tiranë ekziston një rrjet i mirëfillti i emigracionit të palishëm të shtetasve arabë. Për herë të parë, ky dokumentar zbërthen të gjithë skemën e trafikut, si fshihen arabët nën petkun e investitorëve të rëndësishëm. Kush janë sekserët e deri tek përfshirja e zyrtarëve të policisë së shtetit. Kur flasim për emigracionin, ne kemi akoma të freskëta pamjet e shqiptarëve duke kaluar detin me gomone, ose pamjet e kampeve me shqiptar në shtetet e huaja. Sot, ne lëvizim lirshëm brenda hapësirës Schengen, por ka vende të tjera që nuk e kanë këtë mundësi. Emigracioni i palishëm në vendin tonë nuk u përket më shqiptarëve. Tashmë, janë vendet arabe, ata që kërkojnë të çajnë rrugën për në Europë me çdo mjet apo çmim. Në Tiranë, por edhe në rrethet të tjera, ekzistojnë grupe të shumta shtetasish arab, që hiqen si punëtor apo biznesmen. Në fakt, ata kanë qëllim vetëm trafikimin e bashkombasve të tyre në Europë, përmes Shqipërisë. Sot, ky biznes i pisët ka arritur majat. Kur flasim për emigrantët arab, duhet të sqarojmë që nuk bëhet fjalë për një shtet vetëm. Këtu futen të gjithë vendet që bëjnë pjesë në Ligën Arabe, e cila ka gjithsej 22 shtete anëtare. Emigrantët që duan të kalojnë në Europë përmes Shqipërisë, kryesisht vinë nga vendet më të varfra të kësaj lige, duke filluar që nga Maroku, Libia, Egjipti, Siria, Jemeni, Palestina, Jordania e të tjerë. Ne ram në kontakt me një grup emigrantësh egjiptian, të cilët jetonin dhe punonin këtu prej disa kohësh. Ata do të jenë të infiltruarit e Top Storyt për të parë se çfarë ndodh brenda klaneve mafioze të emigracionit të palishëm në Shqipëri. Ky është Ahmeti. Ai ka ardhur vitin e kaluar në Shqipëri, por gjatë qëndrimit këtu, ai është kontaktuar vazhdimisht nga arab të tjerë që i bëjnë ofertë për ta çuar në Itali në mënyrë ilegale. بس أنا طبعاً رفضت إن أنا معايا ورق ألبانيا وطموحي إن أنا أكبر من إن أنا أسافر هجرة غير شرعية. أنا طموحي هنا في ألبانيا إن أنا أكبر نفسي في شغلي ويبقى معايا ورق ألبانيا. عمرو ورامي ومصطفى والناس اللي جم اشتكوا سمو الأمير هم دولت اللي بس هم الثلاثة دولت اللي كانوا في السكن وعرضوا عليها المشوار. قال لك أحمد عندما إيطاليا أيوه نو أيوه لافورو ألبانيا مير وماهر سي ماهر Yemeni, Skenarët në këtë rast janë dy, ose janë grupet kriminale të cilat i çojnë në destinacion dhe kjo është shumë e rrezikshme dhe ky është të themi skenari më i rrezikshëm dhe më i keq, ose skenari që grupet kriminale apo individet kriminal marrin përsipër, t'i sjellin këta individ deri në Shqipëri dhe prej këtej ata pastaj të manovrojnë vetë për të larguar drejt vendit. Dalim për të takuar grupin e parë të trafikantëve. Ata janë të vendosur në një zonë të Tiranës, midis rrugës Kongresi Manastirit dhe rrugës Xhamfize Keko. Banorët e njohin ndryshe si zona e Oxhakut. Si për ironi, baza e këtij grupi ndodhet pak metra larg nga dera e shërbimit informativ kombëtar. Dy personat e infiltruar nga Top Story takohen fillimisht me personin e quajtur Amer. Ai është një nga personat kryesor në këtë trafik. Ne u interesuam për këtë person dhe gjetëm të dhënat e tij. Emri i tij plot është Amer Muhammad Salah Ibrahim Muhammad Sakër, i lindur në Egjipt në vitin 1985. Referuar ekstraktit në QKB, ky shtetas është ortak i një kompanie me emrin Sakër Construction, e themeluar në shtator të vitit 2019. Objekti i aktivitetit është punime në fushën e ndërtimit. Me këtë kompani, ky shtetas arab ka marrë leje pune në Shqipëri. Ka marrë edhe leje qëndrimi dhe pas 5 vitesh mund të marrë edhe shtetësinë. Supozohet që ky ishte ndërtues, por në fakt
kemi të bëjmë thjesht me një trafikant. Fillimisht, Amer takohet edhe me 2 djemë të infiltruar të Top Storyt dhe të gjithë bashk takojnë 3 persona të tjerë të ulur në stolat e lagjes. Njëri prej tyre është kreu i grupit. Ai quhet Sultan Al Ahmed, por të gjithë e njohin me pseudonimin Abu Ahmeti. Ai prezantohet si krye trafikanti që e njohin të gjithë arabët e Europës. أبو أحمد سلطان معروف عند كل الناس بأوروبا. E gjithë biseda orientohet rreth organizimit të mirë që ka ky grup për të nisur njerëz drejt Italisë. يعني يحكون معي شباب هم صار لهم في طبعا معهم بنات من مصر. أخذوا الفيزا الألبانية بس لسه ما اجوا. 3 بنات وشابين من عائلة واحدة. اسمه عندي بالبيت صور البيت سيد خليل من بيت سيد خليل من المحلة في منطقة اسمها المحلة. ايوه سيد خليل في سيد خليل انا بالفيخ عائلات خليل ايوه خليل هم من بيت خليل بدهم يرجعوا على ايطاليا انا معدي عليك اول مغربي لهم 12 سنه بايطاليا انا لسه ميلان 12 سنه الفئه السياحه لسه Djemt e pyesin Abu Ahmetin se ku mund të bëhet nisja e radhës drejt Italisë. اليوم الموج عالي بكره الموج عالي السبت باذن الله الرحمه السبت يا رب عفوا السبت طلع على فلورا ايه اطلع على فلورا والاحد اطلع. تعرف ليش الاحد اطلع؟ لانه الاحد انا اقدر اطلعهم السبت بس يجي الاحد حظر يتبهدلون احتمال المسكون او شيء لانه الثانيين يكون في مترو وفي باص وفي تاكسي ايه يساعدهم. Përsëri djemt e infiltruar pyesin se sa do të jetë numri i personave që do të nisen, sa kushton udhëtimi dhe çfarë varke do të përdoret. 25 مصريين انا عندي 16 اليوم يوصلوا البانيا كانوا بالبوس تمام انا دافعين كل واحد 7000. ابو احمد هم كم واحد في المركبه بعض؟ بالمركب احنا عندنا عدد كثير بس انا راح اطلعكم اريحكم مثل ما تقول شلون يعني يعرف ياسر عندي 20 شخص هذول قلت له هذول راح اشيلهم في مركب واحد يعني مثل ما تقول يعني 5 نجوم. مركب كبيره حلوه. ايه مركب كبيره حلوه والمركب الثاني بحكي تقريبا مع 5 لانه عندي عدد. معنا ميكانيكي. ايه معنا طبعا. شوفير وميكانيكي. ريح انت بايطاليا بقى. باهي. Në këtë moment, djemt e infiltruar e pyesin për garancinë e parave, sepse ata nuk kanë besim. Abu Ahmeti u thotë që të nxjerrin telefonin dhe të bëjnë një video dhe t'u çojnë familjarëve të tyre si garanci për të nisur parat. السلام عليكم. السلام عليكم أنا سلطان الأحمد أبو أحمد معروف عند كل الناس راح أستلم من السيد عمر 7000 يورو لشابين أصدقائه أو أولاد بلده. 7000 أنا مجبور إني أوصلهم من ألبانيا لمدينة بإيطاليا اسمها باري. وعليكم السلام. والكلام عند عمر طبعا هو راح يستلم من الشباب ويسلمني. وانا استلم من احمد وسالم 7000 يورو عشان يوصلوا من البانيا لايطاليا وبسلمهم لابو احمد سلطان. هاي الشاب سالم هاي احمد. اوكي. Kjo video e xhiruar me telefon supozohet ishte garancia e parave për ata që nisen drejt Italisë. Këta persona që vinë në këtë forum është çik problem për të thelluar hetimin sepse ekonomikisht nuk ka se duhet të jesh shumë të varfër. Sepse kanë mundësi të paguajnë goxha, domethënë sepse për të marrë vizën, për të marrë garancinë, janë për të pasur kontaktin e nuk janë si rasti që përmendet ju sirianët, që largohen për shkak të një rasti konkret të dhunës që ekziston në atë vend. Po këtu është e mirëfillt e organizuar. Në fund, ngelet për të diskutuar një detaj tjetër. Në çfarë mënyre do t'i sillin parat familjet e këtyre djemve nga Egjipti në Shqipëri? Sepse shuma kaq të mëdha duhet të deklarohen. Në këtë moment, ndërhyn një shtetas arab nga Siria. Ai thotë se ka një restorant në Tiranë dhe përmes llogarisë së restorantit si pagesë faturash ose qiraje, ai transferon parat që paguajnë emigrantët.
المصاري ليش المصاري ولويش ولا كذا؟ وليش ايوه ما هو برضه نفس الكلام. ليش؟ لا لانه احنا لانه بتاخذ المبلغ لانه احنا سوريين. لانه احنا سوريين. سوريا تعرف فواتير بعد انه انا اليوم بيني وبين الزلمه تبع الشحن تمام. بعتوا لي بس اني اعطيه مثلا مبلغ هو المبلغ عالي شوي. انت بس قال لي عمر انه نطلب الشباب موجود ونكمل لك انه تكفي شغلك. اليوم الموج عالي، بكره الموج عالي، السبت باذن الله الرفع. السبت يا رب عفوا، السبت اطلع على فلورا. تمام. ايه اطلع على فلورا. Vazhdojmë investigimin ton pas disa ditësh. Shkojmë të takojmë një tjetër grup që operon në zonën e Alidemit në Tiranë. Trafikantët nuk dalin direkt në skenë. Fillimisht, i lën djem të presin disa minuta në rrugë, pa u treguar se ku janë. Më pas vin papritur me një makinë dhe i marrin me vete. Ulen tek një lokal i fshehur mes pallateve. Menjëherë, fillojnë pazaret. انت ما عندك ناس تطلع اوراق، اذا انا ما عنديش ناس تطلع هنا. كلام بخلاصه. Trafikanti në këtë rast kërkon bashkëpunimin nga dy djemt që të sjellin njerëz tek ai dhe t'i ndajnë parat bashk. Më pas, diskutojnë çmimet. 4000 ولا هي 3000 اعتبرهم كثير. لا انا اطلع منه. اطلع من مكان عربيه تيجي تاخذني من المكان. Personi që drejton këtë grup kriminal quhet Odai Muhamet Selam Albeik, lindur në vitin 1991. Për t'i sjellë migrantët nga Egjipti në Tiranë, ai kërkon pikë së pari që ata të bëjnë pagesën tek zyra e tij në Egjipt. الواد عايزين يشوفوا فيك يجوا هنا يخلصوا وراهم هنا يستلموا وراهم هنا تطلعوا على الله. لان هم جاي وعادي برضه هيدفعوا فلوس، يعني سيبك من المجال اللي هم جم بقى جم 6 جم 7 تمام لحد هنا كده يستلموا وراهم تمام تمام و100 100 في حساب تاني للاضراب تاني. فاهمني؟ المهم ان هم جايين عايزين لهم النقطه دي، ان هم جايين يقوموا في البانيا. هم جايين في البانيا دي كهدف. نكمل الجمله. اول حاجه واهم حاجه الناس لازم يحملوا صلاه امانه في مصر. 3. Në këtë rast do të ishim pikërisht përballë një organizate kriminale me përmasa ndërkombëtare. Kjo si mundësi ekziston, me faktorët që tha tyve, me persona të cilët vinë këtu dhe regjistrojnë si biznesmen apo arrin të regjistrohen në bazë kërkesave ligjore dhe zhduken papritur nga vendi. Pra, Odai mund të quhet një trafikant ndërkombëtar i mirëfillt. Ai ka rrjetin të organizuar që nga Egjipti. Odai është regjistruar në QGB si person fizik në maj të vitit 2019. Pak muaj më vonë, në tetor, ai ka ndërruar objektin aktivitetit nga bar kafe në shërbime, suport dhe këshillim në fushën e biznesit. Edhe ky person ka justifikuar qëndrimin e tij në Shqipëri me një biznes të rëndomt. Por puna e tij e vërtet është ajo e trafikantit të emigrantëve të palishëm. Odai tregon se kur hapen kompanitë fantazëm, i vetmi detyrim që kanë emigrantët arab është që duhet të paguajnë 25.000 lekë të vjetra çdo muaj. حاجه ثانيه اللي هو انا عاوز ديكلاريشن كل شهر للمحاسب تبع الضرائب 2500 ليره. يعني $25. 25 هذا والله انت 25 يوم 25 يوم 25 دولار ولا 20 دولار لحد ما يقول لي خلاص وقف انا عاوز اطلع برا البلد. بقول له يا ابن الناس انا حاسب طبعا غلطت الشركه مش ولا اي حاجه مجانا.
Pak ditë më vonë, ne takojmë një djalë të ri nga Egjipti që kërkonte të bënte një denoncim. Ai punonte në Shqipëri si teknik kondicionerësh. My name is Bakra Allam. I am from Egypt. I come to Albania for work. I am working in air conditioner and I will come when the corona finished. Ne pyesim nëse dëshiron të largohet drejt Italisë ose vendeve të tjera të Europës. No, I work in Albania because I have paper in Albania. I don't need go in Europe. Mëtej, ai na tregon se njerëz të ndryshëm e marrin çdo ditë në telefon dhe i kërkojnë që të niset në mënyrë ilegale drejt Italisë. Një person me emrin Ala ka hapur një profil në Facebook për këtë qëllim. Ai kërkon shtetas arab në Shqipëri. Ala have a page in Facebook call this page name المصريين Egyptian in Albania. He contact with me this for this page and call me if I need go to Italy and another people need go to Italy and he call me in Messenger in Facebook yesterday if I need go to Italy he have a trip next 3 days go to Italy. Dalim përsëri në teren për të shkuar tek trafikanti që çon arab në Itali. Ky është grupi i tretë që takojmë. Takimi ndodh në zonën e ish porcelanit në Tiranë. لا أهم حاجة ضمان الفلوس. ضمان الفلوس عندنا. طب والرحلة دي طالع فيها مصريين؟ الرحلة اللي هتطلع دي فيها مصريين، واللي قابل دي طلع فيها مصريين وكانوا قاعدين معايا في الشارع. عم محمد. ما هم مطلع مع أبو عبد وعلاء والتاني ومحمد الشيخ. ومحمد الشيخ. مصريين مع بعض نبقى فاهمين بعض وعارفين ايه اللي هيتم. مايكل برضه طالع معاك، وعارف مايكل مأمن كام؟ كام؟ مايكل مأمن 4500 وهنا 4500 وهنا ودفعهم بكاش ودفع 5000 بقاله 10 ايام دفع 4000 ونص مش 5 4000. طب وليه الراجل مطوحه بقى يعني بقى له 10 ايام؟ المفروض اللي يدفع على مجمع بس معلش هو مش حاجز سياحيه. انت فاهم؟ مش مثلا انا حاجز باص وهطلع حوارات تقرا لا بعد يومين بعد 3. Ala është këmbgulës që t'i marri parat sa më shpejt dhe ta bëj djalin pjesë të grupit që do niset. Ai madje premton ta mbylli për 2 ditë. يعني انت جاهز؟ اكلم الجماعه يبعتوا فلوس ممكن اكلمهم بكره النهارده اكلمهم. تمام لو فلوسك جاهزه النهارده او بكره ان شاء الله على الصبح كده تطلع في رحله، اول رحله تطلع دي تطلع فيها. تمام. وجمد قلبك واختبر عليها. ان شاء الله ولله توصل بألف سلامه. Për ta bindur që të niset drejt Italisë, Ala i tregon djalit të infiltruar se sa I përhapur është ky rrjet. والرحله اللي طلعت اللي مشيت قبل دي كان فيها كم مصري وكانوا جايين منين؟ جايين من صربيا. من صربيا. جم من صربيا على هنا؟ جم من مصر على البوسنه. جم من مصر على البوسنه بتأشيرات سياحه. طب انا هسألك سؤال طيب. استنى بس خليني اكمل لك القصه دي. جم من مصر على البوسنه بتأشيرات سياحه ب 160000 جنيه. 160. دافعين في مصر 160000 جنيه. جم صاروا يلفوا في البوسنه وحاولوا يخشوا صربيا، حاولوا يخشوا رومانيا، وصلوا سلوفينيا وتمسكوا فيها ورجعوا. اخر حاجه خلص جم هنا ودول ماشيين ايام الكورونا، ايام الدنيا كانت مقفله. تمام. وصلوا منهم دلوقتي 3 في فرنسا. 3 وصلوا فرنسا، ولد سوري و2 مصريين وفي منهم 2 كمان مصريين في روما دلوقتي. Kjo bisedë është bërë në një ditë mesjavë. Ala I thotë që nëse bëhet grupi me 3 veta të tjerë, nisen direkt atë fundjavë. والاثنين اللي انا بحكي لك عنهم لو ربنا ييسر لهم حالهم امنوا بكره بالكثير هيمشوا بعد بكره. بعد بكره من دوريز ولا فلورا ولا من دوريس من فلورا انت هيك هتركب وهتنزل في جوه. Ndryshe nga trafikantët e tjerë, Ala I premton se mund të nxjerrë edhe viza falso. Ai madje tregon disa të tilla që I ka në telefon.
Në këtë rast, emigranti nuk ka nevojë të niset natën nga deti, por udhëton si pasagjeri i rregullt nga pikat kufitare. جوازات مضروبة ويطلعوا فلسفة. انا عملت انا واحد من الناس اقسم بالله عملت اقامه اهي اوريها لك برضه عشان ما تمشيش دي في المطار هنا. انا مستريح لك وعشان مستريح لك انا جبت لك اخر يعني كل اللي عندي انا هعرفك بيه واقول لك عليه. دي اقامه هنا دي اقامه اسبانيه بتاعت اهي صورت عليها اقامه اسبانيه واللي وراها دي اقامات كلها ودافع فيها 600 يورو اللي وراها دي كلها اقامات وبتقرا على الجهاز ده و100 والله العظيم الاخضر كده يبقى قاري على الجهاز. بس انا خايف معلش في ورق موجود انا عندي التهريب احسن من انت لو مسكت في التهريب هترجع هنا اهو تمام. لكن لو مسكت بورق مطلوب هتتسجن وتبقى مشكله. Edhe ky shtetas arab ka në pronësi në Shqipëri një biznes në fushën e ndërtimit, të regjistruar me emrin Imoa Construction. Përsëri, edhe Alai ka përdorur rapjen e biznesit për të justifikuar qëndrimin në Shqipëri. Por në fakt, ai merret me trafik emigrantësh. Deri tani nga kjo që thoni ju, kemi të provuar faktin që Shqipëria është kthyer në një vend tranziti për emigracionin ilegal të organizuar, gjë që nuk është pak. Dhe e dyta, jemi edhe përballë mundësisë që organizohet edhe nën petkun e emigracionit ilegal edhe penetrojnë elementë terroristë në vende të ndryshme perëndimore. Pra të dyja rastet janë të rënda, nuk janë të pakta. Ne zbuluam edhe një biznes të vogël në këtë zonë, që shërben si bazë dhe pikë takimi për trafikantët. Është një fast food arab, ku ulen dhe rinë krerët e këtij rrjeti të palishëm. Aty, ne gjetëm Abu Ahmetin dhe njerëz të tjerë nga grupi i tij. Për të mësuar nëse edhe vetë pronari këtij biznesi ishte i përfshirë në trafik, ne i dërguam edhe atij njerëz. Ai flet shqip. Pa e ditur që po filmohet, ai jep informacione tronditse për këtë lloj trafiku. Sipas tij, këto grupe trafikojnë edhe ish antar të shtetit islamik, ISIS. 15 persona, Greqia, Salim, në Greqia, Tiranë, edhe hiku restoranti Salimi, hapo për restoranti Salimi, edhe gjetën një makinë, në vajnë, po, edhe t'i bërë pojë, e në Kosovë. Po, ba letra, ba dokumente, ba si gjuhë. Tjetër do. Ti që lejohet edhe ti marrësh në makinë për shaka të po jo, ti jo, po s'ka problema fatra, po është problema. Kjo 15 persona, Government Shqipëria, Policia Shqipëria. Jo, nuk kapi, lejohet ti ku në Kosovë. Po qifi, në Greqia, në dhe Rusian, qifi, ku këto po masuj. Lejohet, nuk tatë farë, s'ka prej farë, këto, pse, kjo vërtisë. داعش ايسس ايسي كوبتوفا سليم بجد واحد جابون ميرو الجريشية سينا كوسو بس هاي هيكو بويا ديكي بورشا بور باسابور أنا بويا بور باسابور سكا باسابور كوي شبري دولوبيز ياش شبري كاجاش مونتاشي هيك ياش شبري Ky person, me emrin Salim, për të cilin po flitet se ka transportuar pjesëtar të ISIS, është një shtetas palestinez dhe emri i tij plot është Salim El Sheikh Yusuf. Nëse kjo deklarat do të vërtetojë nga organet kompetente antiterror, ky do të ishte një skandal i madh ndërkombëtar, ku përfshihen të paktën 3 shtete. Bëhet fjalë për 15 antar të shtetit islamik, që kanë kaluar Greqinë, Shqipërinë dhe Kosovën, pa u shqetësuar nga askush. Emri Salim El Sheikh Yusuf është përmendur edhe në një memo zyrtare të ambasadës së Palestinës në Tiranë, drejtuar shërbimit të inteligjencës së Palestinës. Në letër, thuhet se shtetasi Salim takohet vazhdimisht me shtetasin Muhamed Abbas. Ky i fundit është krijuar një organizate kriminale në trafikun e shtetasve palestinez drejt Europës. Ai akuzohet për përvetësim, mashtrim, trafikim, abuzim me të drejtat e njerëzit dhe është pjesë e një hetimi ndërkombëtar për trafikun e klandestinëve. Sipas memo zyrtare, Salim dhe Muhamed takohen bashkë tek fast foodi që ndodhet pranë Porcelanit në Tiranë. Pikërisht, ky biznes shërbente për të furnizuar me ushqim emigrantët e palishëm që transportohen drejt vendeve të Bashkimit Europian. Të tilla trafiqe e nxjin imazhin diplomatik të një shteti, por në këtë rast nuk është vetëm imazhi i Shqipërisë në lojë. Imazhi i Shqipërisë këtu nuk preket vetëm Shqipëria. Sa i që ka ardhur deri këtu, nuk ka ardhur direkt në Shqipëri. Dhe dihet ku janë grupet e ku lëvizin. Nuk është
nuk është vetë. Po, përfshirë edhe imazhin tonë, të vendit tonë. Deri tani, kemi treguar se kush janë grupet e kësaj organizate kriminale për trafikun e arabëve. Por, ata kanë bërritur në Shqipëri në një skem të mirë organizuar, duke shfrytzuar mungesën e kontrollit të institucioneve shqiptare. Kemi parë deri tani se si është organizuar rrjeti i trafikut të emigrantëve arab në Shqipëri. Për t'i çuar arabët nga Shqipëria në Europë, ata përdorin rrugët klandestine, nga deti ose nga toka. Por, le të ndalemi pak vetëm tek fakti se si vinë këta emigrantë në Shqipëri dhe si pajisen me leje qëndrimi. Vitet e fundit, ne kemi parë shumë kronika lajmesh, por edhe kemi dëshmuar me sy tanë se si grupe emigrantësh sirian futen në Shqipëri duke ecur në këmbë. Ata kalojnë kufirin ilegalisht, shpeshherë të pangrënë dhe pa para me vete. Ne nuk do të merremi me këtë kategori. Do të përqendrohemi tek arabët që vinë në vendin tonë me vizë të rregullt. Ata që vinë me kostume me kollare. Kjo kategori emigrantësh futen në Shqipëri duke ndjekur skemën e kompanive të biznesit fantazëm. Pra, ata që vinë si investitorë. Dy janë mundësitë ligjore se si ata mund të vinë këtu në mënyrë të rregullt, ose duke bërë një kontratë pune me një biznes vendas, ose duke hapur vetë një biznes në Shqipëri. Në rastin e parë, nëse një kompani private në Shqipëri ka nevojë për punëtor të huaj, ajo do të sigurohet që punëtorët nuk do t'i largohen sapo të arrijnë këtu. Ti punon në Shqipëria? Ja dhe atë që punon dhe Shqipëria. Erdhi këtu edhe është do mësuar. Shqipëria mirë. Shqipëria mirë. Atë mirë Shqipëria? Mirë. Ajo lidh kontrata vetëm me ata të huaj që vërtet duan të punojnë. Kjo nuk krijon shumë favor për një shtetas arab, që ka sy synim të shkojë në Gjermani, në Francë apo në Itali. Me shumë leverdi për të, do të ishte që të hapte biznesin e vet në Shqipëri. Kjo gjë bëhet fare kollaj. Le ta shpjegojmë këtë skem. Fillimisht, një të huaj duhet një ftesë për në Shqipëri nga një shtetas shqiptar, i cili bëhet garant. Me këtë ftesë, i huaj merr një vizë 3 muajorëshe për në Shqipëri me motiv biznesi. Hapi i dytë është që ai të paraqitet në dyert e QKB për të regjistruar biznesin e tij. Më pas, atij i linde drejta të aplikojë për leje pune si i vetë punësuar. Pasi merr lejen e punës, i linde drejta të aplikojë për leje qëndrimi. Me lejen e qëndrimit, ai bëhet rezident në Shqipëri dhe është i lirë të shohë mundësitë e volitshme për të kaluar në Europë. Ndërkohë biznesi që ai do të hapë në Shqipëri ekziston vetëm në letra. Ne kemi zbuluar me 10 agjenci punësimi, por edhe individ privat që fitojnë miliona duke bërë këtë lloj skeme. Pra, krijojnë biznese fiktive në qendrën kombëtare të regjistrimit vetëm për të përfituar leje qëndrimi në Shqipëri. Shikoni pak këto kompani të shtetasve arab. Ato janë hapur të gjitha në vitin 2019. Ato kanë të gjitha të njëjtën adresë. Tiranë, rruga Perlat Rexhepi, rezidenca Ivanaj, kati 4, apartament 31. Janë 12 biznese në të njëjtën adresë. Në secilin nga bizneset, gjejmë adresën e emailit me emrin Fiorella Kostare. Pra, kemi të bëjmë me një shtetase shqiptare që i ka hapur të gjitha këto kompani dhe i ka regjistruar në një zyrë të vetme. Ne shkuam në këtë adresë për një verifikim. Ky është pallati Ivanaj. Kjo është hyrja 31. Në derë, lexohet emri kompanisë Arabë. Gjetëm që ky biznes i përket shtetasit maroken Imad Najar. Verifikuam të dhënat në QKB dhe emri Fiorella Kostare nuk del askund. Vetëm në profilin e saj në Facebook, Fiorella shkruan se punon në kompaninë Arabë. Kuptohet që marokeni Imad Najar ka filluar të hapi kompani fantazëm për emigrantët arab. Për këtë, ai përdor emrin e punonjëses së tij shqiptare që të mos dali vetë në sken. Për këto 12 kompani që janë regjistruar në të njëjtën adresë, morëm ekstraktet në QKB dhe aty gjetëm çuditëra të mëdha. Kështu, njëri nga shtetasit arab, Muhamed Arshed, pretendon se në këtë adresë ka hapur një servis makinash. Pra, në katin e 4 të një pallati luksoz, në zemër të bllokut, në të njëjtin vend me 12 biznese të tjera, ky zotria pretendon se ka një servis makinash. Vend tjetër ku ushtron aktivitetin nuk ka. Servis, po ky servis si është apo s'është?
Hyn makina, ka një qepen që ulet ngrihet, ka 2 mekanik, ka një gjenerik, nuk e di, ka një lavazh. Në bazë të këtyre, në qoftë se këto janë absurde, pastaj hym në atë rrjetin kriminal. Ndërkohë, në të njëjtin vend, shtetasi arab, Zahir Fakri Bustami, pretendon se ka një internet kafe. Edhe kjo kompani, po në katin e 4, aty ku është servisi makinave dhe 10 biznese të tjera. Duket qartë se këto nuk janë biznese të vërteta. Ato janë hapur nga zonja kostare në mënyrë fiktive. Por nuk është vetëm adresa që këto biznese kanë të njëjtë. Ato kanë edhe të njëjtin numër telefoni dhe të njëjtën adresë emaili. Është emaili i punonjëses Fiorella Kostare. Si mund të kenë 12 kompani me pronar të ndryshëm vetëm një adresë emaili dhe një numër telefoni? Kjo tregon çdimin e institucioneve shqiptare për të kontrolluar bizneset. Për këtë do të flasim pak më vonë. Tani do të shkojmë tek zona e Astirit, në kompleksin e pallateve Fratari. Aty pretendohet se ekziston një biznes arab në adresën Tiranë Kashar, Ysberisht, Bulevardi Kashar, Pallatet Fratari, hyrja 1, apartamenti 55. Ahmad Acem pretendon se në këtë adresë bën shitje me pakicë të bijuterive online. Kjo na bëri kurioz dhe vendosëm ta verifikonim në terren. Takojmë administratorin e pallateve, i cili na çon tek apartamenti. Kompania Fratari Construction ka gjithsej 6 pallate dhe ka vetëm një objekt, një apartament që ka numër 55, që është ky që shihni këtu. Ky është i pashitur dhe kemi fut sa mbetje të dyrëve tona. Në pallatet e tjera nuk ka. Pallatet e tjera nuk kanë numër 55, as dyqane, as apartament. Është i vetmi numër 55 është ky këtu. Për verifikim, hapëm dhe regjistrin e shitjeve dhe apartamenti rezultoni pashitur. Pra, biznesi bijuterive të zotit Ahmed Acem deklaron një adresë të rremë. Duket se këtë adresë ai e ka marrë në ndonjë lajmërim gazete. Falsifikim, sepse aty nuk ke absolutisht asnjë. Kur aty del qendër banimi dhe ti ke bërë seden tënde, si unë të them tani studio ligjore, e kam këtu te kullat binjake, edhe ti të vish ta verifikosh, ose të t'jap kartë vizitën, të them ti do vish do më kërkosh mua, mbase nuk gjen dot katet në kull këtu. Ndërsa nuk ekziston, është deklarimi rremë. Deklarimi rremë, domethënë që i penalizuar në këtë rast. Duke parë ekstraktin e QGB, ne gjetëm edhe cili është agjenti që e ka hapur këtë adresë falso. Aty shënohet adresa e-mailit Dubai Work. Kjo adresi përket agjensisë së punësimit dhe emigracionit me emrin Ilek Albania me pronar shtetasin Elton Prifti. Gjetëm edhe shumë adresa të tjera të bizneseve arabe të hapura nga ky agjent. Nëse shohim listën, vjetreset e gjitha ato biznese kanë të njëjtin email. Pra 7 kompani me 7 pronar të ndryshëm, por çuditërisht që përdorin të njëjtin email. Nga dhjetra biznese, ne dolëm të verifikonim disa prej tyre. Këtë radhë, do të shohim 3 kompani që janë në të njëjtën adresë. Tiranë, rruga Qemal Stafa, pallati 17, shkalla 1, apartament 2. Adresa juaj? Rruga Qemal Stafa, pallati 17, shkalla 1, apartamenti 2. Okej, tani sipas një verifikimi që ne kemi bërë, na rezultojnë 3 biznese të regjistruara në këtë adresë. Këtu ka pasur ndonjëherë biznes? Jo, absolutisht nuk kemi asnjë lloj biznesi. Për sa vitesh jetoni këtu? Që kur është bërë pallati? 30 vjet, 35 sa ka 40. E keni lëshuar ndonjëherë me qira? Absolutisht, ja. Të 3 këto biznese janë hapur në të njëjtën adresë dhe supozohet të punonin me tregtinë e mallrave. Por, ato në terren nuk ekzistojnë dhe as nuk japin një adresë të dytë. Nëse shohim emailin e këtyre kompanive, shohim që i përket një personi të vetëm, Maher Abbas. Ai ka hapur 14 kompani në Tiranë. Si pronar, rezultojnë emra të shtetasve të tjerë, por kudo del emaili Maher Abbas.
pjesët e para të Top Storyt, ne shpjeguam se si shtetasit arab mbërrinin në Shqipëri nëpërmjet kompanive fantazëm dhe mendimeve sekserve të ndryshëm. Duket sikur vendi ynë është një oazë pa lishmërisë, ku letrat mund të kopsiten fare lehtë, mjafton të kesh njëjet e duara dhe të paguash rishfetin. Tani, do t'ju drejtojmë institucioneve që duhet të kenë nën monitorim bizneset, duke u bërë të ditur edhe investigimin e Top Storyt. Fillimisht, ne u interesuam pranë qendrës së biznesit për të pyetur se si ka mundësi që regjistrohen këto biznese ku adresat i kanë fiktive. Adresa është një dhënë e detyrueshme, pra subjekti, po themi, në momentin që paraqitet para sportelistit, duhet të deklarojë detyrimisht një adresë ku ka përcaktuar të ushtrojë aktivitetin e tij biznesi. Por vendi i ushtrimit të aktivitetit, saktësia e adresës, e tjerë mbetet në vullnetin dhe në përgjegjësinë e vetë deklarimit të vetë subjektit, qoftë person fizik, qoftë person juridik. Regjistruesi, po themi, juristi i cili shqyrton aplikimin, nuk ka kompetencë të shqyrtojë saktësinë e dhënave. Pra e ka shpërimisht ligji për regjistrimin e biznesit, që nuk i ja jep këtë kompetencë, sepse në kuptim QKB nuk ka as trupa inspektuese që të paraqitet në terren dhe të verifikojë nëse adresa është e saktë apo jo. Këtu dalim tek një tjetër mangësi e institucioneve në vendin tonë. E para, mungesa e një adresari të saktë që duhet të ishte instaluar në qendrën kombëtare të biznesit. Dhe e dyta, se çdo kush mund të hapë një biznes në Shqipëri, qoftë ai terrorist apo mashtrues, dhe me adresa dhe të dhëna të rreme, ai bëhet investitor në vendin tonë. Tani shkojmë tek zyrat e punës, atje ku pronarët e huaj të këtyre bizneseve kanë marrë lejen e punës. Edhe këtu, duhet të pyesim nëse verifikohet në terren adresa, para se të jepet leja e punës. Për sa i përket pjesës së vetpunësimit, që janë shtetasit e huaj që kanë të drejtë të hapin një biznes në Shqipëri, për çështjen e verifikimit në terren nuk është kompetencë e zyrës punës. Në momentin që ne verifikojmë që ai është i regjistruar, aty përfundon procesi i punës tonë. Pjesa e verifikimeve pastaj janë pjesë e inspektoriateve të ndryshme që operojnë në terren. Në momentin që ai person është i regjistruar me një adresë në QKB, detyrimi jon ligjor në përputhje me VKM-n është që ta pajisim me leje pune në vazhdimsi. Pra, edhe zyrat e punës nuk verifikojnë asnjë të dhënë të depozituar për të përfituar lejet e punës. Njësoj si në rastin e qendrës së biznesit, edhe në zyrat e punës mund të përfitojë leje pune çdo kush pas një kontroll, edhe sikur personi aplikues të jetë në kërkim ndërkombëtar, të ketë hapur biznes fiktiv apo të jetë një mashtrues. Top Story ju drejtua edhe inspektoriatit të punës, meqense puna e tyre prek nga afër terrenin. Titullarët e inspektoriatit nuk pranuan të jepnin intervistë. Ata na u përgjigjen me shkrim. Inspektimi i punës lidhet drejt për së drejti me kontroll të punësimit. Jemi të fokusuar në verifikimin dhe kontrollin e punëmarrësve në vendin e punës. Në rastin e mos zhvillimit të aktivitetit në një adresë të caktuar, pavarësisht se kjo është e deklaruar, për ISHP-SHSH nuk përbën shkelje për sa kohë nuk kemi punëmarrës për të cilët nuk po respektohen dispozitat ligjore. Pra, inspektoriati merret vetëm me kushtet e punës dhe nuk verifikon nëse biznesi ekziston apo jo. Është absurd fakti se si do t'i inspektonte kushtet e punës ky inspektoriat në servisin e makinave që ndodhet në katin e 4 të një pallati bashkë me 11 biznese të tjera. E para njëherë është Ministria e Punës, sepse ka inspektoriatin e saj dhe duhet kontrollojë për aktivitetin që kanë këta, dhe e dyta është edhe sigurisht edhe policia, sepse policia kontrollin e brendshëm në territor, gjithë territorit e ka sigurisht policia, dhe kontrollin e tuajve njëkohësisht është një objekt i policisë. Më pas, ne u interesuan tek drejtoria e tatimeve, por edhe aty morëm të njëjtën përgjigje. Ky institucion merret vetëm me detyrimet tatimore të biznesit dhe jo me adresën e tij. E thënë në mënyrë të përmbledhur, QKB, Zyra e Punës, Inspektoriati i Punë dhe Drejtoria e Tatimeve, asnjë prej këtyre institucioneve nuk verifikojnë bizneset fiktive në Shqipëri. Dhe pikërisht, ky vakum kontrolli nga institucionet shqiptare është përdorur nga arabët për të ngritur një perandori biznesi në trafikun e qenieve njerëzore. Ne shkuam në Durrës për të kërkuar një biznes të quajtur Ram Marketing 2019 në pronësi të 3 ortakëve arab. Biznesi ndodhet në adresën Rruga Aleksandër Goga, Pallati 641, hyrje 1, apartamenti 4.
Na kanë thënë për një zyrë biznesi. Këtu është familje apo është zyrë biznesi? Jo, këtu janë të gjitha familje, po shiko. Edhe herë tjetër kanë kërku kështu diçka. Është kjo rruga Aleksandr Goga. Aleksandr Goga. Pallati 641. Ky është. Ky. Tani këtu thot hyrja një apartamenti 4. Po gabim keni. Ose nëse është hyrja gabim, mos është andej me ata. Po Shkalla tjetër. Nena del këtu sikur është një biznes, sikur është një zyrë marketingu. Tash më falon se do të jam 85 vjeç. Dhe në shtëpi, në banesën tënde, mund ta bësh dhe atje seden tënde, zyrën tënde. Po gjithmonë duhet përgjigjesh ti, jo ai plaku që banonte. Ti ndaj ngjerat. Dakor, ti mund ta bësh në shtëpi, pse? Ti nuk paguan një qira. Postat vinë aty, po i gjithmonë ti që përgjigjesh për çdo gjë. Jo, kërkon filan ndërmarrje dhe i përgjigjet një 80 vjeç. Lista e bizneseve arabe që janë fantazëm është shumë e gjatë. Duket qartë që këtu nuk kemi biznesmen të vërtet. Këta arab vinë këtu për të shkuar më pas jashtë drejt Italisë. Të gjithë këta arab kanë mbështetjen e sekserve dhe zyrtarëve të policisë shqiptare, të cilët i kanë ndihmuar me hapjen e bizneseve fiktive dhe pajisjen e lejeve të qëndrimit. Trafiku i palishëm i emigrantëve ekziston edhe në shumë vende të tjera, por Shqipëria është vendi më i pëlqyer. Ja disa arsye për këtë. Një emigrant që niset ilegalisht nga Egjipti apo Libia drejt Europës duhet të bëjë një rrugë të gjatë. Nëse niset nga deti, rruga zgjat për shumë ditë dhe mund të jetë e rrezikshme. Përveç kësaj, ai duhet paguaj shumë të mëdha parash, që shkojnë deri në 30-40.000 euro për një person. Nëse niset nga toka, ai duhet kaloj të paktën 5 shtete të ndryshme ilegalisht derisa të arrijë në Europë. Atëherë, zgjidhja vjen duke përdorur Shqipërinë si tranzit. Ai nuk ka nevojë të vijë ilegalisht këtu. Ai paguan trafikantët me 4.000 apo 5.000 euro, hap një biznes fantazëm dhe maskohet si investitor. Pastaj ai zbret avionit në Rinas me kokën lart, sepse është me letra të rregullta. Nëse tani ai ikën ilegalisht, Europën e ka shumë afër. Italia është vetëm pak orë me gomone dhe 5.000 euro të tjera plus. Në total, një emigrant arab ka harxuar rreth 10.000 euro dhe ka zvogluar rreziqet në maksimum. Nuk i duhet kaloj në përmale dhe as të lundroj 10 ditë në det e të paguaj mbi 30.000 euro. Shqipëria nuk i kontrollon këto biznese fantazëm. Në vende të tjera të Ballkanit, nuk do të guxonte dikush të hapte një biznes duke bërë deklarata të rreme të adresave dhe të dhënave kryesore. Këtu mungon kontrolli dhe prandaj këta emigrant parapëlqejnë të vinë në Shqipëri. Kostumi një investitori të rremë është më komod për ta se rruga në këmbë në përmale. Do të kthehemi edhe një herë tek biseda që ne patëm me Odaj Mohamed, që takuam në zonën e Alidemit. Aktiviteti i tij nuk fokusohet vetëm tek nxjerrja e arabëve jashtë Shqipërisë, por edhe tek hapja e bizneseve fantazëm për ata këtu në Shqipëri. لا السنة ما بتكلفش التكلفة دي بس هو الورق اللي عملها ما بتكلفش Me pak fjalë, një shtetas arab, vetëm për të ardhur deri në Shqipëri me vizë pune, i duhet paguaj 4.500 deri në 5.000 dollar. Para këto, që i merr Odaj dhe shokët e tij. Ai pretendon se është bërë mjeshtër në këtë punë. ساعة لما يجي يخرج هيجي يقعد هنا قد ايه يستلم السنة؟ السنة شهر خلال الشهرين ممكن بعد شهر ممكن بعد شهرين بيستلم السنة بس خلال الشهرين هيستلم السنة وانا اي مشاكل كل حاجة وبعمل كل حاجة ثانية يعني يجي يخرج من البلد والله لو بيجي اي درامة نفس رئيس الوزراء يدور وراه مش هيعرف لان انا مش حاجة قانونية بص Ndërkohë që këta trafikant i sofistikojnë gjithmonë më shumë metodat e tyre për emigracionin e palishëm, shteti shqiptar nuk e gjen dot akoma
se kush do t'i kontrolloj kompanit fantazëm që hapen. Për mendimin tim, nuk mund të jepet kaq kollaj leja e qëndrimit apo viza e punës. Pse? Se këto janë, pavarësisht nga pasuritë që mund të kenë natyrore, këto në përgjithësi janë vende që me potencë klandestine. Kështu që edhe nëse ai dokumentat i ka të bindshme që po vjen për një biznes, kërkon një hetim më të mirëfill. Shtetet të tjera e bëjnë kontrollin e emigrantëve që në vendin e origjinës. Përfaqësitë e tyre diplomatike kanë struktura të posaçme për të mbajtur në skaner elementët e skeduar. Ne këto mundësi nuk i kemi, por edhe kur ata vinë këtu, ne nuk bëjmë kontrollin e duhur. Për hir të vërtetës, vendi ynë nuk është se ka institucione kaq të fuqishme sa të ketë mundësi të ketë individët e vet apo profesionistit e vet për të bërë verifikime në territorin nga viktave, për shembull nga Libani. Unë nuk e di kemi apo s'kemi ambasadë në Liban. Do thënë që ja dhe këto vështirësi. Kështu që vetë zgjidhja që ngelet është ku vinë në territorin e ata ti nënshtrojnë një rregull çik më të rrethtë. Ndërkohë që Odaj mburret se i kopsit letrat aq mirë, sa Asedi Rama nuk ja zbulon dot. Ky i fundit po përgatitet që të bëjë lehtësira të tjera për të importuar shtetas arab dhe afrikan në tregun ton të punës. Megjithatë, ne kemi kaluar ligjin e shtetit për të lehtësuar maksimalisht sjelljen e fuqisë punëtore në jashtë. Sado absurde që duket, po ky është fakti. Kryeministri nuk ka nevojë të bëjë lehtësira sepse më lehtë se kaq nuk mund të jetë. Në këtë pjesë të parë të dokumentarit, treguam se si arabët trafikohen drejt Shqipërisë nëpërmjet një skeme të mirë organizuar nga këtu. Por, kjo ishte vetëm maja e icebergut. Për të siguruar dokumentat e qëndrimit dhe kapërcimin drejt vendeve të Europës, duhet ndihma e shtetit shqiptar. Questi provvisori solo perché mancano i documenti. Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit kanë prodhuar dhe tashmë po shpërndahen disa fletë. Okay. When I take money, I give you 3. Okay, 10 for me. 7 for you, right?